Je emocionuar? Se je emocionuar ti? Se era e par që po vi. E se era e par? Po ne kemi bërë audicion bar, si se era e par? A, po harë me era e dit. Po pra, duhet të punon dhe makina, po se kisha ndez akoma. Ok, mirë. Çfarë të pëlqen më shumë të bësh ti, Uela? A, të bëj më shumë të këndoj. Të këndosh? Po. Çfarë këngë? Mos të thuj kunate. Çfarë? Mos të thuj kunate. Mos më thuj kunate. Mos të thuj kunate. Mos të thuj kunate. Po. Okej. Okay. Kunate, kujt është kjo? Këngë kujt është? Elvana Shkurta. Jo. Apo Elvana Gjata. Elvana Gjata Gjete. Okej, okay, Elvana Gjata. Okej, okay, fillo këndoj ti atë sa të marrë sigurorën unë ty. Mos i thuj kunate, ajo loshkën madhe, dhe sa shumë të deshti, vetëm ty të deshti. Po vetëm ty të deshti, vetëm bëjnë qikë shumë siguri i kënë qikë. Tashti. Bravo, po i qikë, këputu pak. Tashti. Okej, bëjnë dhe njëra fillimi këtë tani me kurorë në kokë, tashtë kërë si do njash. Jepi dhe njërë, do me thëmë, mos i thuj kunate dhe këputu në qikë, okej? Okay? Mos i thuj kunate, bravo. Ajo loqke male, dhe se shumë të deshti, vetëm ty të deshti. Bravo, super, okej, okay, Uela Ulu, bravo, Duart Orkitje, bravo. Okej, okay. Mirë, Uela, ti e di se çfarë është kjo makina, apo jo? Po, makina e kohës. Makina e kohës? Ku do të shkosh ti në sfarë viti? Makina e vërtetës. Makina e vërtetës, okej. Okay. Mirë, ti e di... Ti e di që nuk duhet themi fare gënjeshtra, apo jo? Gënjeshtra, e di. Okej. Okay. Kush është këngëtarja me bukur si pas teja? Unë them është ajo që këndova tani. Si e ka emrin ajo, pra? Kuna? Jo Kuna, e ka... Kunadhja, pra? Elvana, më Elvana. Në gjata, Elvana gjata. Së më ka thënë motra, më thënë drejtën. Okay. Nuk e mban mend? Jo, ma, së më ka thënë motra, se po ma kishtë thënë motra e dija unë. Po si e ke punën me këtë motrën ti? E kam i që keq dhe mirë. E ke dhe keq dhe mirë, po, e? Po, pse ke një që keq? Po se ja shku flokën a herë, e gjua i bërtas. Okej. Okay. Po, pse zihesh ti me këtë? Po sa jo mua më nervi, kos nervat dhe para, se nga të smon nuk e më sharë. Të nga të smon, qëfar të thot ajo, qëfar të sharë? Dhëm shkull me... Dhëm çfarë? Dhëm shkulme. Po pse thot dhëm shkulme? Si më ka rënë dhëmbët. Po mirë, ti do të dalin prapë. Po kur ti do të dalin, çfarë do të thot dhëm dalme? Jo, do ta shaj un pastaj atë. Si do ta shash ti pastaj? Do t'i them, "Ha, moj më dola dhëmbët mua, shef." Po tjetër, po kjo nuk është sar, kjo është që ti i tregon se çfarë të ndodhi, procesin. Ti Ja, do t'i them kështu dhe. Edhe un ta shaj atë, po si do ta shaj ku të më dal? Sa vjeç është motra që tregoi një të shar? 18. I ka mbush 18 motra. Mo i ka mbushur në ku e di un, i ka mbushur. I ka mbushur, okay. Po ti si e shan motrën pra? Po se shaj unë, jo se shaj, jo vëtëm shaj unë dhe... Ti nuk e kësha rasinë motrën? As një herë, vëtëm një herë, vëtëm një shaj, vëtëm një herë, po se tani, okej, okay, se kjo, nga që the as një herë, pra ndaj filloj direkt të punonte. Edhe një herë, e kësha rë motrën? E kam sharë. Sa herë? 200 herë. Bravo! Nga një herë dhe në 200 herë. Okej, okay. Mirë Uela. Po kur të nxjerrin përpara një pjatë supë për drek, çfarë bëndi? Me perime apo me brokoli? Me brokoli. Dhe me shpifur. Shumë shpifur. Kjo shumë shpifur. Po me perime? Me perime hajo, në shumë e mirë. Po pse brokoli nuk ka... Lule lakrën blokor, linë se haj. Po patatinat nuk i ha, besoja. Jo, mësë më lejo mami. Të lejon? Se ke qef patatinat? Po jo, mërë se jam dhe me kaslëk, me kaslëk. Je me kapslëk? Po. Vërtet? Po pse vua na kapslëku? Vuaj na i herë, vëtëm një. Sa herë ke vuajtur? 4 herë. 4 herë? Po. 10 herë. Bravo, Uela. E sakta fare, Uela, që ti jemi të sakt, është 16 herë. Por fakti që ti the 10, okej, okay, 16 nuk e mban mend apo jo? Jo, se mban. Se ti s'ken, s'se ken në tualet një blok që shënon sa herë. Jo, okej. Okay. Po jo, un kam vetëm kështu dhe album. Çfarë ken?
Album për këtu për që nuk ditë Së kam ashtu okay, se ka imëri Si shkjo albumi? Tërgo pak për e kam për me flit bardë Si shë në ditë Shë do Vëtën ditë dhe Jo Shë në këtu Sa është dada është ditë me shi Edhe shë në akila dhëmë Të akila kështu Ke ditarë ti? Ditarë për që shkjo në sekrete A, për sekrete? Jo Okej okay. Nuk e asë edhe një sekreti? Asë e kam I kam E ke një sekret? Më thuaj Ma thuaj të versi Se unë doa më shumë mamin Do më shumë mamin? Se babin Vërtet? Po Oke, okay, nuk i them njëri Po po pse do mamin më shumë ti? Pase ju mba me njëra kumbër Dhe babi thot Mos e bëja të së është e vogël Mu kam der njërë groshën ajo Nuk i la faj Po së mërtit babi mërtit Po së ta mami është fmi O është fmi Bravo mami Bravo, mami, ti si e mbron fëmine vetë, okej? Okay? Mirë, okej, okay, Uella. Nëse një ditë do ishe pa dukshme, shfar do bëjeti, Uella? Do bëjë gjithka që kisha, do kisha i qivë, do të kapja disa lekë, do shkoj të blerë roba, funde, shumë që të bukra. Do futesh në bank dhe do t'i vidhi ato lekët? Jo, o do t'i merë, ka portofoli babit. I ke marrë njërë babit lekë nga portofoli pa leje? Jo, Kur? Jo? Kur? A ke gënjyë në njëherë mami për në një gjë? O, plote, shumë herë, disa herë s'po e thënë do të numrin se kam tërp. Ok. 150 herë. 150 herë? Po. Ok. Po për çfarë? Për gënjyës tra, ku i di unë i harrova? Një gënjyës e një kryesore për çfarë, se t'jem banë mënda aty përnda të koka jo ja. Të vogër të soj. Ku ishë në banjën e di veti Pa, ti shë e di veti Nuk i the mami për, për ta bërat Për të malar okay. Po e, Hapa të qysme në ujku laj durt E shtipa të pu Nuk i laj durt fare Nuk i lan duar Jo, o, po se për toj se janë për ta të male Okej Okej Po është gjë mirë kjo si me ndonë ti Jo, o nuk është gjë mirë Mirë, Uella, shfar do bësh kur të rritesh ti Konktare Këngëtare? Po. Sa vjesh do martohesh ti? Mu, ka thënë mami 25, mu, ka thënë mami mu. Sa mu? Ku të bëj 26. 26? Po pse mami ka që... Pse po se do bëj... Edhe ujti, edhe ujti ti thotë, nuk do martohesh dhe sa të mbushësh moshën. Okej, okay, dhe 26 vjesh e ti do martohesh? Po jo, i kam haru sa po ka thënë mami ku do martohesh, po të okay. Po e thesh. Po motra, sa vjesh e do martohesh? Këtë përstë një nani që i ka thënë Mami ti ka thënë, po e ka thënë fshëtësirë Në ndoja, po, Mirë, e di gjë ti Motra ka të dashur? Jo, kur? U kam një dhurat për ty Nga trin Dhe Besë se ti do lumturohesh shumë Sepse trin ku mendon për fëmijë Faleminderit Okej okay. Kjo është dhurata që është për ty Okej? Okay? Të përqem? Faleminderit shumë. U gëzo? Faleminderit shumë për me zemër. Hajde, të përqafoj pak. Hajde, të përqafoj pak. Ishte shumë e mirë, okej? Okay? Okej? Okay? Merë dhuratën, dhe ne do vazhdojmë me fëmijën tjetër, mirë?